ta djegja zemja. Kur kam ardhur, me lecat e tapi që kam vjet, kur kam ardhur aty, nuk kam bërë gjund vetëm bërë për këte. Kërkoj ndjes tani, kërkoj ndjes asaj zonjës tani ti. Kërkoj ndjes tani asaj qazime si tani publikisht. Kërkoj ndjes qazime? Jo, kërkoj, kërkoj ndjes. Kërkoj ndjes 80 vjet. Jo mua. 80 vjet. Çfarë të kam marrë? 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 Te ku na vjen gati? Te ku na afrosh ti këtu? Tu nuk të dej. Jo. Afro, afro. Ti ka sa të ngatë të gjithë. Ka gjithë filmin qazime. Po u sjam vajtia. Jo. Jo, ka të tjera dita, ka vajtë i kamat makinës, në ula ka për, vajtë vitës. Toka nuk është tëndja, toka nuk është tëndja, toka është evangjelis, evangjelis të jam marun tokën, e kësë do t'ajap. Jo të vritë dhe duhet e mija, e dhe dhe do ngurë. Papu, atje me, ku ka ka bërgjë në sajë, vajtë i ula ka makinës, ku në është për ishtë tova. Se të bërtasësh për tënde, të bërtasësh për tënde, ndakord, po të bërtasësh për atë të evangjelist, tani të lutem. Zonja Eni. A marrë i vesmirë. Tani safetin, do të ambasha, do të lërsh të safetin. Do të ambasha. Nuk do të fare, nuk ka pun fare. Do të amarrë, se do të japë. Nuk e do safetin, nuk e do safetin. Ti thot do të amarrësh safetin, safetin thot nuk e dua. Pa jo, për safetin ka ardhur këtu ardhur. E di, po safetin thot ashtë nuk e dua, dhe po të thot do të amarrë, për shumë safetin thot nuk e dua. Me gjitha të, unë kam vënë në rej që zonjat... Jo, jo, nuk vjen më të këtu. Kam vënë në re, se për para se të bëjmë votimin, ju e shikoni që asistentët i kanë të dyja kutit në përduar, pash që të gjitha zonjat e publikut e shikonin me simpati sa safetin dhe kanë votuar për safetin. A, keni votuar për safetin? Ja ta shohim pak votimin, ta shikojmë pak safet. Nga të votojnë, nga të votojnë publikut. Ja fërmë rathon, jo. Ja fërmë rathon, duke jo. Votuar. Jo. Kanë votuar për vajgjeli. Se shtu duan femra, se shtu duan femra, e unë s'jala tje. A të mirë.